tonale, edhe qka është ajo fillimisht? Po ne, se fillimisht të, të morëm disa boza po? që ti kuptojnë gjithë, po. dhe se qka është inteligencia emocionale. Pikë spari, njohja e emocioneve tona. Dhe mm -hmm. në fusha e parë është ti njohim gjitha emocione tona. Ti dim shkaktartë mm -hmm. edhe ti dim pasojat që vim prej atyre emocioneve. Pastaj, fusha e dytë është që dim si ti menagjojnë. Mm -hmm. Dhe në që përmenë disa. po disa elemente marët. Kur dim të menagjojmë, atërë dalim fushën e tretë, fushën e tretë është të njëm emocionet të këtë tjertë. Mm -hmm, mm -hmm. Gjitha emocionet... Shpreje nëftyrës, trupit... Ato edhe pasuet, edhe shkaktartë edhe pasuet, edhe të këtë tjertë, edhe fusha e katër dhe të është të dim të menagjëm edhe emocionet e tjerve. Dhe të tëtë përgjësi, në formë të jeshtë sume, kjo do të ishte inteligenca emocionale. Po. Oh. Në thonë, të është diçka ma konkret, muj me diskutu ma në tutje. Edhe brenda inteligencës emocionale, një që është shumë rëndësishme, që e përmenda dhe qëtash është edhe socialja. Oh. Po, disa lojë, do më thonë, sa so di me bojë interakcion. E vrejnë përshamu në inteligencën socialet uh, të, onë mas shumë të e të kamarirat. Do më thonë që ata kanë kontakton kënë me njerës, edhe ata din për shamu, vjen dikush për shamu, një person në mështeri për shamu, që mund të më, më kon shumë i acaruar ose më kon i pit ë do të thon mos më pas hiç kët kontrollin e e e, korteksit prefrontale, që shi thojmë shqip, do më shep, dëmë thonë, jesës racionale, racionale trunit, racionale do më thonë është ketë njeri jo racional, edhe ata din me difuzu situatën, din me qëtsu, do më thonë, vjen dikosho se përlaon dy veta, ata meni muhabet, meni e gjujnë fore, E, një shtas që ty do këtë që është ofenduës, po njeri nuk e ofendanë, se den ka taktë dhe den qysh, qysh me, me qëtësu situatën. Nuk ka asë një pun që njeri nuk mund të amësoj, mm -hmm. që shkan thonë plesh nëse nuk javë nën menën. Okay. Javë nën menën një punë, se se tash me trejnë. Ja bon hizmetin. Po kusohësh, oh. të thonë, oh. me vëmendje të plotë për një punë, gjithë mund të të amësash. Mm -hmm. Kamarierat, po flasëm, në ashtë gjithë, Mm -hmm. Shumica për e tyre, të më thënë, ja kanë vënu menën punës të klientave, kur kanë punu me klient, sepse edhe për ata ka qenë më e mirë, situata, mm -hmm. po, të thotë edhe ka qenë një diçka, një, një shtytje ekstra, të thotë mm -hmm. që kanë dhonë krasë punës, apo asoj rutinës që e kanë posë obligative në punë. Të thotë, ata e kanë vënu menën asoj punës, janë fokusu në ato, edhe i kanë mësu edhe emocionit edhe, edhe gjendjen e tjerve, mm -hmm e kanë ushtru, po, se asë një punë pa ushtru nuk arrihet. Me po praktiku. Nuk arrihet asë gjo. Mm -hmm. Dhe të gjithmonë ushtrimet. Njerëzit e dinë shumë mirë, në fitness, duen mujë tanë për me dalu diska mm -hmm. po? për e ushtrimet. Kres. Gjithashtu në gjithdove primtari tjetër, mm -hmm. gjithdo aftësi tjetër të njeriut, është e njëta gjo. Duhet përserit e disa herë, edhe pastaj ajo do të mësot, do të automatizot, mm -hmm. edhe shumë letë e praktikon në momentet e duhura. I përmende ma herët fazat kërë e, e shpjegove inteligencen emocionale, uh, the me i dalun djenjat, me i kuptu, mm. me ditë, me menagju. Për që me arrit me bo këta, se po besej që që kjo është qelë si jasaj uh, me qeni lumëtur, kërë mm. din me i uh, dalu, e mande edhe me i menagju. Po definitivisht të do të shkojnë emocionin një nga një. E shohën vetën që nuk e ndim vetën mirë në disa situata. Mm -hmm. Pastaj, detyre ju një shtëpis është që të analizojmë Pse e rdejti kjo, mm -hmm. dikoj, faktur, form, mm -hmm. që ka ndikoj, cilë të kënë faktur, pëse reagova në këtë formë, a ka diçka të kalumen që mu më ka bo me reagu në atë formë, diçka mm -hmm. përjetime sidomos negative në të kalumen, a ka diçka, në më thonë gjithë faktu i në analizojmë, i trajtojmë edhe vim dherit e paka shumë, Deshifrimi i asoj ati emocioni që kemi pasë në kohën e caktume. E tash, pasi e kemi deshtifru edhe e dim prej pre nga vjen, mundohemi ta menagjojmë. Vëqë, më falën që për, për, për ndëprej këto, uh, jo veç vetë me analizu, se sa e përmendëm një sen që ka njerë mundëme me rajtë vetën edhe na vynë një mik, dikosht një shëqërus, i silë qertë, që nuk friksohet me nga tregu do të dëvërtejta ronda, edhe dësane që Në vynë dhe një, një pasyre jashtë me reale, se e tregumat prallën e mbretit, robat e rejat mbretit që delë mbretit, lakurje që dhe këti abojnë qefin. Se ka njerë dimna, kur him vesh mendjen ton, dim me rajt vetën. Po, definitivisht, nëse ne e kemi dikend, mm -hmm. gjatë jetës ton, që lirisht, ja tregujmë djenja tonë, është një ndërë të rriturat matë më dhaja mm -hmm. shëqërore për neve. Po. Atë këtësia sotë që është jenë paksu këta njerëz, të thotë, mm -hmm. cilë, spari ne a jemi ata që i dëgjojmë tjertë, mm -hmm. edhe a kemi diken që neve na dëgjanë. Dhe mm -hmm. kjo është shumë, shumë e rëndësishme. Nëse dy vetë bashkëpunojnë në identifikimin apo deshifrimin e këtyrë, atër gjithë se si rezultati shumë a i shpejt tjetë dhe tjetë dhë, edhe ma letë dhe të vinë dhe i të rezultat, ato që e përmende. Se se cili prej kondit vetë edhe dhe do të deshifrojnë edhe do të analizohen edhe strategia për të i kalimin e tyre do të botë ma e letë. Se se qëli prej kondit, prej përvoja e ndryshme, do të intimojnë njën i tjetërit. Por ne përflasim po që nëse nuk e kemi asken, <tër> edhe si do t'i bëjmë. Për ndryshën nëse se kem dikon definitivisht si është më që është me letë. Do të thonë që ajë identifikimi i emosionove tona, këmë betët do më thonë që identifikimi edhe mendimi për to edhe që ashtu të një mundu me, me, me përparu. Do më thonë njoja vetë vetës. Dojmë emocionit cilat oh. janë pozitive, se po oh. emocionit që prej disa shkaktarë janë shumë pozitive, do më thonë i ndojmë, oh. do thotë, apo e, i në anglisht labeling, do më thonë, i një, etiketuj, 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 më thonë, tash etiketim ka njerë, edhe pëse dikush, edhe pëse dikush të nuk është shumë mirë më ndosit mirë atë kësia, se ka njerë mund në mëra në atë ciklin që uh, si të kemi një emocion të kesh, që etiketujmë si të kesh, më njerë këshyri me shef, me mlu, edhe të një uh, vim të një faradloj, përmendët një farloj toksiciteti pozitiv. Dhe më dhënë të njerëzit që nuk e pranojnë asë një ndjenë të keqe, edhe që thojnë mirëm, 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 i vdekë të kështë thojnë mirëm, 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 edhe të një ajo këthejt si bumerang. Nuk e lojnë mi përjetu emocione. Të. të kjo unë e përmena fillimisht spari, njohja, mm -hmm. edhe deshifrimi emocionit e pastaj të shkaktartë edhe pasujat. Mm -hmm. E tash të podolim të pasujat. Nëse pasujat jënë pozitive, atër nuk është qaq problematik a i po. edhe pse përjetimin ashtë nuk është i kanë shumë, po. por pasojat janë pozitive, po. apo ato Nësimi. që të qojnë në zitin për një punë progresive, atër, atër janë regullë. Po. Por prapë të kemi kujdes për disa negative, se ato nëse bonë kod gjatë, mujnë edhe me posë negative në trupin tonë. Hmm. të më thonë rritin e stresit apo diçka. Okay. se emocionit negative gjithmonë të tendenca të, të është me të rritin stresin, po stresit dhe një nivel të më shumë pozitiv, hmm. se të ndihman me, me rritin e objektive, kryen në disa pune, me qenë një sakt, me qenë preces një punë, me thonë kejtë, pa e pos një sasi, po nëse ajo të i kaluat, e atërë kemi probleme shëndetsore, probleme psikologike, shosërore, se ato gjitha lidhën zbashko. Mune të më shëndru në që regullim pas taj. Ta pas kësoj i përmende njuhja e emocioneve të tjerve, edhe mandej ndej me umësu me menagju edhe ndjenjat të tjerve. Definitisht, një person i cili ka inteligencë emocionale të zhvillume, a është i shëqëru shumë e gjithë. Mm -hmm. Muhabetin e vë nuk nashkon me gjithë, a është shumë e kuptushme, se me, me, me dikan mund me bo mua betet niveleve të larta, me dikan mund shme bo disa profesionale që si nuk mundsh me disa tjerë, me dikan të mua muhabeti kështu, si personalitet, por aj që ka inteligencë emocionale, aj din me bo muhabet bet me gjithë, se nuk ja vlendon djenjat, nuk ja ofendon, dhe më thonë e kjo, Kër i shumë disa njerë që jënë të shëqru shumë me shumicën, i definitivisht a ka një pjesë të inteligencë emocionale zhvillume. Dikush e ka pavedije, mm -hmm. Që është vetë ekstrovert, që është tu? Pa, e, ja ka dhonë dhe tyrë vetës që me qenë pa. mirë me shumicën, edhe dhe është në regull, e ka zhvilluat pjesë. Ka njëherë e kom pasë që ta që me qenë mirë me shumicën, që edhe kur jëmë një keshë që mos mu vo brengë të jetër kujt, ajo ma vo në kom pasë që ka qenë problem i, i, i prindrimit jo konsistentë, Do më thonë, kur ki prind jo konsistent ose që, që nuk kujdesen shumë uh, për anën emocionale dhe ti të, të një mëso është mi vetë sanët, po i kryon barë shumë të madhe vetë vetës, edhe kur i e kesh, kur është dikon rrug i ka si mos me pa ndodhë kur gjo, po ka njerë ma qënë malin e e këshyri për shamu, është një aktor shumë i njoftën që ka qenë në aktor shumë i njoftën Robin Williams. Edhe a i ka dalë në emisione kur ka shku Musafer, ka dal, ka këcu për një venit një ven, o konë të kesh, i ka shti ketë njërës të me kesh, o kon zbavit, entertainer, për krejt. Po një moment, merët vesh që veç, dëmë thonë, ka bo vetë vrasje. Edhe ka pas shumë problemet në oja, dëmë thonë, mërena vetë vetës. Dëmë thonë, një farë njërë të nuk e di që ka pas situatën, po në kryu, më kryu një pasyre që, aj e ka kryu një mask për tjerë, se s'ka dasht mi u bo breng tjerëve, të nkon ka pas emocione pozitive, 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 ka me dhe një njëtë për deshme që shon njerëz, dhe ja u shon, dhe vëdhën që kur jon vetë, e shon një breng të madhe të ta, po si të vjen një tjetër, munohen me njerë me kesh, më njerë me mja ndresh ditën tjerëve, po të një qaj e bara që e kam për mja ndresh ditën tjerëve, s'ka kërkush mja ndresh ditën atyne. Edhe të një të botë një, një situatë e që ata njerës e, e kanë që toksicitet pozitiv në shta. Me thonë që uh, pozitivitet toksik, se për përdojë fjallin ka përmisht, pozitivitet toksik që gjithë du të më koni lumëtën, i lumëtën, lumëtë, lumëtë, edhe zë banë kërkush me të pa që je i pa lumëtën. Edhe që kjo është e rronë, du më thonë, është, është këgja një që mundë të më shëndru në që regullim, shumë, shumë, shumë letë. Është në, nëse marëm kështu, kjo pun është pikës pari një kontribut për shëqërin, të më thonë, mm -hmm. ata njerës e kanë dhonë një kontribut për shëqërin, kanë bo mirë mm -hmm. për gjithë tjertë, por e kanë lonë vetën anësh, ato që mm -hmm. përmenë për shkoqe, për shkoqe të ndryshme. Mm -hmm. Këtu e përmenë në shumë i Robin Williams, të më thonë, në fund ka bo vëdvrosit, të mm -hmm. nuk i dim, na nuk i dim ato problemet e mbrenshme, ato që mm -hmm. a i ka posë gjatë gjithë asoj mm -hmm. kohë, apo shkaktartë edhe pasohet gjillat, nuk, nuk, nuk i dim. Mm -hmm. Një tjetër uh, deklarat, e kom të gjithë për një të shumë të famë shumë, uh, Michael Jackson, mm -hmm. a i ka thonë shumë njerëz mendojnë që më njojnë për ata asë kush nuk më um njefë mu. Po. Mm -hmm. Sa i ka thonë, unë jëmë njëriju, uh, njëriju ma i vetëmuar në botë. Mhm, thonë, kjo, kjo është ajo së mundja e tyne, kjo që, që të, të, mm -hmm. të këta në dikonë, ajo vetëmija. Edhe që e vetëmis, apo loneliness, të mm -hmm. që, i thonë, kjo është duke u rritë dhe duke u bo problematikë, mm -hmm edhe virus, si që qënë në disa virus i kohës moderne. Po. Do të thotë, edhe pak përmujen diskutabile ato të të rrisë që është përmen Skandinavia për vetëmin. Po është. është numër ne. Mm -hmm. Se dikun për, thotë që dikun rath uh, 4 të diqka përqen të apartamente ose shtëpia banuën vetëm për, për një njerëjua. Po. Më shumë gati gjysma atyre. Tash, vetëmija përjetimet mm -hmm. negative, do shta mos përmbushja e diso dëshira ose ambicjeve, do më tonë gjitha këtu ndikojnë të, të njëriju, por definitivisht këtu gjitha jënë të menagjushme nëse njëriju e pranën që jënë pengesa, se ne dhët të pranujmë së mori që jemi gabim, mm -hmm. edhe pastaj të fillojmë edhe të mendojmë se si ti përmirsojmë. Do të mm -hmm. thotë, ata njerës, po të këshim pas vullnetin dhe gudzimin, mm. se në disa raste ka nevoj edhe për gudzimin, mm. të kërkojnë në atë aspekt, të kërkojnë dimen mm. prej profesionistë, ose prej një shoku të mirë, të sinqerë që e përmende, atëherë definitivisht që do të këshin gjithë zgjidhje. Mm. Kemi nevoj të punoj me vetë vetën. Mm. Se shumit që aktivitetit mja, unë e thëmë, ne do të punoj me vetë vetën. Ose kur të më pyrë dikush që ka bënë ti, unë thëmë, unë e përpunoj dhejën. Po. E trajtoj dhejën, edhe qëfar do faret në bilën, atër bënë po. frutet si duke. Ja krijon kushtet. O, po, kushtet. Mm -hmm. E kështu që, se cilit të mundomi, nëse s'kemi mundësi si tjera të mundomi të punoj me vetë vetën, se definitivisht është e të te kalushme. Mm -hmm. Gjdo gjë është e të te të kalushme. është mm -hmm. vërtetu me shambuj, është vërtetu edhe shkenstarisht, mm -hmm. që definitivisht është e mundëshme. Ma e vështirë Pa, kush ka pos hmm. trauma, prietime negative, mangut, diçka, por definitivisht është e e te i kalushme. Hmm. Ta shme veç se jemi edhe në kohën uh, e Ramazoni, që ka ndodhë me inteligencen hmm. artificiale, me inteligencen emocionale gjatë hmm. uh, kohës e agjerimit? Po, definitivisht uh, gjatë agjerimit, njeri ju fillën me të merët me vetë vetën, ma shumë. Më dhëmë fiks kjo që e përmende ma herët, oh. A, Ose kër edhe musafiri thash, a e agjerushëm se jo fru muaj, thaj e agjerushëm edhe tha krenar. <laughs> dhe këtë këtë, isht, po. Definitivisht, kër njeri din <laughs> përfitimin <laughs> që vjen prej agjerimit, atërej nuk lëllët fare. Si kër ata që din pagën, po, sa do ta marë fund muaj, do më thonë ata me krenari e bojnë atë punë. Kështu, përfitimet, përfitimet prej agjerimit në shumë i qenë Në konat përpara, dhe më thonë, është folë vetëm për përfitimet fetare, dhe më thonë, adhurimet e, edhe ato. Mm -hmm. uh, ma vonë është ka, ka fillu dalë prej konceptit fetar, mm -hmm. kanë fillu të merën edhe me studimet tjera, mm -hmm. përfitimet shëndetësore. Shumë gjatë është folë edhe për përfitimet shëndetësore, po ka ona tjetër janë edhe përfitimet tjera që janë sociale, përfitimet mm -hmm. uh, psikologike, dhe më thonë, mm -hmm. të, të njeriu ju prej agjerimit. Për shambull, një prej atyne elementeve bazë të inteligencës e, e emocionale është vetë djesimi. Vetë djesimi në nënkuptan njohin e të gjitha përparsive, aftësive edhe mangësive që ne i kemi. Mm -hmm. Në thëmë vetë djesimi, njerëzit shumë herë përmenin këtë fjallë, po unë ju thëmë njerëzit që fokusone edhe kuptane mirë që ka do thëtë vetë djesim, edhe kur të vetëdisosh, gjitha gjonë tjera dhe të shkojnë ndryshe. Mm -hmm. Dhe të shkojnë ma mirë, fjallë është ndryshe, për pozitive. Për tjil, po. Dhe të thonë, gjatë agjerimit fillojmë, ne të vetëdisomi ma shumë për disa ndjenja, nevoja, tonë se fokusi është ma shumë të na. Njojë ma shumë trupin tonë, mendjen tonë, balafacimin me vështirësi, Po, këto faktorët pasojat ja. edhe ato që, që i përmena, e kuptojmë shumë ma mirë, edhe vetëdisimit dhe të thëtë formësot shumë, shumë po. ma mirë sociale, kur ne privohemi për gjera, gjera bazike, për pijes edhe ushqimit, dhe të thëtë edhe fillojmë të ndimë mm -hmm. ato ndjenja, që si është privojsh për gjera bazike, atëherë ndjeshmeria e në do të rritet. Mm -hmm. Edhe do të kemi një empati, të mm zhvilluar, -hmm. që do të thëtë një pjesë e inteligencë emocionale, mm -hmm. është edhe empatia. empatia. Dhe thëtë, definitivisht që këto, këto ndikojnë. Mm -hmm. Tjetër që kanë dikon, në ato që më herët me dollë për i taktit, vetë kontroli. Mm -hmm. Kur ne jemi në gjendje ta kontrollojmë vetë vetën që mos mësht, ha, mështë e mështë pijim në momentin e caktum, atërë definitivisht ne e ushtrojmë vetë kontrolin. Mm -hmm. Mm -hmm. Edhe jemi në gjendje, matë mirë se që kemi qenë, më mm -hmm. herët në atë drejtim me disa, disa tjetë. Në qëtë aspekt në manë shumë edhe meditimi, e ko përmenë disa herë, se mësosh e, e mësën trunin e ju i qështë funksionan, ka të shkojnë mëndimet, edhe më shumë ma letë mi kontroluu mendimet negative, mendimet pozitive edhe qëta këtu. Por në anë tjetër, sva i përket Ramazanit, ju në dimonë njësë dhe që edhe në rastin e socializimit që e përmende, se smundja që thamë që është, është problem i kohës moderne, që edhe një autor, Johan Hari, e ka në librin Lost Connections, nëse Kennedy, ko, e keni diko lidhjet e humë, për asë dhja është të përkëthym në gjuhën Shqipe, e spikon shumë mirë që njerëzit, ja filon librit, bële me këto, thët, njerëzit po e rrisin metrat katror për kokë banori, dhe më thonë po jetojnë në banesa matë më dha, shpi matë më dha, po edhe për distancën mes njën i tjetërit. Njerëzit që thmonë kanë jetu bashkë, edhe në vakt shpelave, kam qëfë mi thonë që ashtë në vakë shpilave, po kur kanë qenë njerës në mbledhës edhe, edhe gjyëtarë, kanë jetu në grupe për pe 50-100 personave, edhe me bo me mbetë vetë, ka qenë barabart me vdekin, se s'ka mujtë me mbajt njeri vetën. Për qëtë arsye, njeri bjenë depresion, që është si simptom depresionin, mi thonë njeri të këtheu në grupin e malë, se për ndryshe ki me vdekë. Po tash, për ndodhe kondërta, tash po mundë me jetu vetë, po mune me mbjetu vetë, me pas buk, me pas në ngratë, me pas siguri, edhe financiare, edhe fizike, edhe krejt, po të në anën tjetër trunis në ka ndryshu shumë, dhe më thonë, truni një reut nuk ka evolu me jetën që atë shpejt, edhe të një ndodhë për shkak të vetëmisë dhe ndjenja, ndjenja e keshe. Në, në këtë drejtim, bëse që keni ndëgju, se është një prej studime matë gjata që ka egzistu, mm -hmm. bo, dikon, e, Besoj që deri tash, dikën 85 te vite mm. pëj, menji, Wall, Wallberg, tem, mm -hmm. e pes ma shumë i ko, edhe ma shumë dul për i mendje, Wallberga, dyqysh, shu pa të që u odh, thejës tash, atë at, uh, studimin. Qëlimi ka qenë, kur ka fillu studimi, se qka e bën njeri unë <önemli> të lumëtor. Të të se prapo këtëm do dalë të te, te, te kjo temës është më rëndësi. E bën fama, <sait> pasoria, pozita, qka e bën <mumbles> njeri unë të lumëtër, dhe asë një prej këtyre. Mm -hmm. Lumëtëria me madhe e njeri është në raportet familjare, mm -hmm. shoqërore, kolegjale, dhe më thonë uh, relationships. Mm -hmm. Edhe ata i kanë uh, njerëzit, dhe, mm -hmm. dhe thotë ti studiojnë prej thminis e deri në pleshri, mm -hmm. pastaj djemët të tyne, njipat e tyre, dhe më thonë edhe këtë. Dhe thotë gjithë ata cilë ti kanë pasë raportet e mira Shëndosha, të shëndoshat, familjare, shëqërore, kolegjale, fokusi të në derin pleshrin e thellë ka, qen ka, qen ka qenë regull, dhe vë thonë, shëndetit të në ka qenë shumë maj mirë edhe lëmëtëria, nivelli lëmëtëris ka qenë maj mërë të ata. Dhe thotë, numër në, prej gjitha gjonëve që njeri unë e bëndë lëmëtër, jënë raportet <të> shëqërore, mardhoni, <të> familjare, shëqërore, famil kolegjale, okay. dhe vë thonë, kjo është pikë më rëndësinë, nëse kjo fillon me humbë, Yes. E këto pak, kërë njëse këtë dole deri të Ramazanit që pak të pakten për iftarë bëhën bashkë, ose yes. pak të pakten iso socializohen, yes. pakten kjo e ka një benefit, edhe yes. pse jetojnë ndarës, prap i kanë disa, disa aktivitete, apo data caktume me yes. cilët ata bashkën që është një punë, punë e mirë. Po. Uh -huh. uh, Kërë përmend studimet, e, e kemi ndo para së di disa mujve me juve një grafikon që e kom pa po me sh, juve shikus, do ashtu një grafikon që e kom pa po në The Economist, në në një revist, për lumëturin edhe për vetë raportimin e uh, mirëqenjes për, për, për njërës, për një 10 dhejtë. Të më thonë, një kam pyt njërës, se sa so, ndijeni mirë, që keni mirëqenjet në altë, në jetën e jujë, dhe këtë menojnë që mas shumë të ndijemi mirë kër jemi tri dhe të një shkon të rratë e poshte. Dëmë thonë edhe me plesni të rratë e poshte, këtu ka dalë një, një, lumtë, një, një përgjigje jo e pritën, dëmë thonë që lumëtërinë matë në altë e kemi okej okay prej 18 vjetë e të në altë, uh, 18 dhe një stëni vjetë, po të një shkon të rratë poshte, të një kriza e mezo që e shumë, se një është uh, që gjithë dojshin me spejgun arti, ku njerës uh, me nëjshin, o, oh, sa so, qëlimit i kom pas, sa so, ondrat i kom pas, se kom arrit këta, ko, se jom bo futboler, për shumë futbolist, ose se kom arrit me pas shpit madhe, ose se kom arrit këta, ato, diku 40-50 vjetë, ja njës bjen poshtë, po tëri, që ditë resht, ja njës me hypë nalë, se njës të thojnë, adin shkallë, tash kom jetu sëtë për sëtë, e di si më ka metë shumë ko, po kom u knash me sene momentale, me sene të sodit, me sanë që uh, me najtë me familje ma shumë, me socializu ma shumë, me qefe momentale, të një që ditëresht, lëmëturia ma e nalë, tipike mbi 70 vjetë, që që më së brengas një, dhe shta me, me, me komentu që ta dhe me kry me shta që më së brengas se prapë se prapë shumica e njerëzve, të më thonë që e më përgjit, që më përgjit që kanë mirëqenjen matë ma dhe e kanë mas 60 vjetëve, të edhe matë ma dhe se kërë kanë pasë niste një vjetë. Kështë që nuk është të vërtetë ata që thojnë, a, që apo më vynë të një më këto sani kërë i bëjë 60 e të diska vjetë, po nëse e këshur një për tashme për momentin, fokusonin në moment, prapë për kene qëllimit të ardhshme, po jo me menut të nko në për tashme, fokusonin në moment edhe në knasit e momentit, atër jeni matë lumë të në. Definitivisht, të më tonë, kjo është shumë regullë dhe më pajtojme dhe ato gjitha qka, qka mm -hmm. parmenti, që ka mm i -hmm. përmendit që shpjegohet dhe i tashë edhe gjatë vitëve, se na gjatë tërë jetës, ne mësojmë si tjetojmë. Po. Po të nëjë nuk ko, po. ko periodës caktume, po gjatë... Edhe ka fundi ja morim dorën. Kur? <laughs> no, definitivisht që ma vun kuptojmë, e kuptojmë jetën shumë a mirë, mm -hmm. edhe nuk hargjëm ko për gjarat kota. Mm -hmm. Sa e mi matri, shpeshtere për disa gjanat kota, hargjëm ko në energjin, mm -hmm. pasorin për disa gjanat kota që mm -hmm do shta nuk i ka vlejt, po ma vonë e kuptojmë që nuk i ka vlejt. E kur fillojmë, bomi minimalista. Dhe mm -hmm. më thonë, është edhe një levizit oh. për bot minimalista, oh. për se që të edhe shumë shum është në regull, një riu... E... Ose jetë antashmën, po, në moment. Po, kjo është tash koncept krejt tjetër, do mm -hmm. edhe... po, të këtu, gjitha fillon, të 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 Në këtë kët periudë, që është shumë regullë, të shumë pak e këmë përjetu një pjesë të asoj, po. Diagramët e këmë përjetua dhe vetë, dhe do thon, të thonë, ndërmë plotësisht të një pajtonë, dhe do të thonë që kjo... Do të thonë, është... ondrat e mdoja din më konë shumë shpesh, ok, të mira jonë për më arrit, po din më konë se s'munën 8 milijard njerës më arrit ondrat <të> e, e veta, ondrat më të matnoje që i kanë. Po dhe filmë, në filma e kemi shpesh, kënë më mësojmë me shkru skenarë, njëherë protagonisti ose protagonistja menon që i pivynë dishka edhe e ka një ondër shumë të madhe, po në fund filmit, i ndodhin shumë pëngjesa, në fund filmit e merë vesh që ka piduhet. Oh. Jo që oh. jo ka po të dënë. Oh. Që sukon konë shumë e rëndësishme e realizimi o ndërës <laughs> së... Po, se ka njërë menon që... Po, po <laughs> dënë diqka, dënë diqka shumë edhe menon që qaj sani që ty duhet, po në fund e merë vesh që nuk është qaj që i kida është në fillim, por është diqka që një me e ki gjetë vetë vetën. A mo pa e realizu që ato ndër ti se kuptën që su kënë të du? Ose pa po më se realizu, pa po, ka njerë dhe dështanë në ato ndër. Po, a mo të në kënë, ma ndë një, një pishmën, e besoj. Po, okej, okay. që aty tash, okej, okay. debati bati gjatë, se ka njerë e gjenë që një mes të ka doshtë ajo ndër, të ka doshtë krejt një shka tjetër. Do edhe odiseja është që aty, edhe krejt filmat, për shumë mund shkojnë me qatë, me qatë uh, trajektore, do më që ti e donë një sanë shumë, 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 qatë shumë e donë që i verbojsh për i saneve tjera, të një bjenë poshtë, po edhe kur e arinë atë sanë, edhe nëse arinë, edhe nëse se arinë, është që nështë atë ka vytë kejë diska tjetër. Do më thonë një konë të e, të e ndjek një, një ranë. Po, mirë, tash, hinëm prapë mua betur e me <laughs> i <për> rëzët, <laughs> po, um, shumë, uh, shumë, shumë shum tim e, e, e gjon, po më duke që edhe, edhe lojmet, lojmet për hekim krejt, po uh, që ta lumëturia shumë koncepti i fështirë më kapë. Uh, një ditë e lezova dhe një artikull që hedonistat jë njështë më të pa të në botë. Hedonistat jë njështë që ndjekin e kanë përqëllim knatsin. Në më thonë, nëse e ki përqëllim knatsin, atër uh, shumë pak gjasa ki me qenë ki me pas për me qeni lumëtën, ma shumë është, dhe më kur fokusohështë në detyra shumë të vogla, edhe për... Të kjo për më duhe në shpejtë, për oh. dhe, dhe kuha. Njerëzit, knatsia, knatsia, dhe më dhënë, oh. mm. e rritë dopaminën, dhe më dhënë, gjerot oh. dopaminën, pa e është afatëshkurte, dhe më dhënë, ka njerë dopaminën mund më, më, më shku shumë lartë, e Masë asoj ku më të mëro shumë apur se sot që ke qenë në fillim, para asoj knacis. Okay. Në më thonë, kjo nuk zgjotë shumë. Lumëturia është diska që zgjotë shumë. Lumëturia është diska krej tjetër. Për shambull, ty kush e ka një vetur të mirë e diska, në oh. bort mu prej aty të tjerë, një vozitje, një e momentit, pa është, a është vesh e momentit. Nëse unë e veturën, sa do e vjetër, sa do unë e kom ble, me pare që unë i kom fitu vetë, oh gjatë tanë kohë sa të uzitë unë lëmëtërinë do të kem nivel. Mm. Më thonë, lëmëtëria varet varët prej diçka që është kontributi joni, mm -hmm. jo të kontributi dikuj tjetër. Mm -hmm. Edhe pasuria nëse dikush në alen që sështë është kontributi jonë, nuk e shiojmë sa duhet, nëse është mm -hmm. pasuri që e kemi bo vetë, sh e shiojmë ndryshe. Mm -hmm. Më thonë, Lëmëtëria arrijet me diçka që ne kemi kontribu. Mm -hmm. thon, kjo, kjo është edhe zgjatë shumë a shumë. Sarët bjenë menë për atë qështë që ngritet niveli serotoninës, oksitotinës, të, të më thënë këty në elemente që janë shumë dobishme për trurin. Po, shumë që është e hapëm, bësej që spaku një pasyur, pak matë mire keni për inteligencën emocionale, për lumëturin në përgjësima si që sot dhe dita ndërkëmtare lumëturis, vetë Mëzafirin në tha që lumëturia nuk është dhe më thonë, të, ma shumë është te puna që e boni, të procesi, dhe më thonë, për me arritë një pasunije se diçka shumë njerëz e thojnë rruga është rrugtimi, është lumturia më e madhe, jo caku, e na ka ndodhur edhe shumë shpesh. Shkojmë domthon hypim për mungjit një maje, si ngjitemi në atë maje, më njerë kshyrim poshtë, mënojmë çka më bëu në tardhmën, në çillën maje tjetër më bëu, po nuk fokusohemi as në rrugtim. Të ngoni në anë të tardhmën të jetuesën, të kaluamën të jetu, edhe tani tashmën është ndoshta më smirti. Po tha që puna që ja bon vetë vetës dhe pasuria që e bon vetë, e interesant që ja kena, kena me full për të trashëgimin mas tete gjysve, të ka me full kshila juridike, në kshila juridike, kështë që Pibian, atë në thunë, ja, s'pi du trashëgimin. <laughs> a Pibian që ashtu a jo. Si Pibian ashtu ashtu normalisht, se po, po sigurin financiarë është shumë shtirë, me pas lëmë të rritë madhe. Falem shumë. shumë. Për kejtë informata, e di